Mbledhja e Këshillit të Qendrës së Prishtinës u mbajt pa praninë e Shpend Ahmetit, por nuk mungoi kandidati për të parin e vetëvendosjes Albin Kurti, për cilin Ismail Kurteshi tha fjalët më të mira. Por Kurteshi pati një porosi për ata që nuk janë të gatshëm të ballafaqohen me konkurrencën. Këto mosmarrveshje ose do të tejkalohen, ose nga lëvizja do të shkojnë vetëm ata të cilët nuk janë të gatshëm të balafashohen me konkurencën e cila parashijet me statutin e lëvizjes, ata të cilët nuk janë të gatshëm që t'i respektojnë procedurat dhe statutin e lëvizjes, sepse një gjohë t'ilë është e domosdoshme për ne si aktivist. Për se cilën organizot politike, e në këtë rast, edhe për lëvizjen vetë vendosje, vlen kjo që askush të mos jetë mbi ligjin, e brenda organizatës sonë nuk mund të lejojnë që dikush të jetë mbi statutin. Kurteshi, i vetmi që mori fjale në këtë mbledhje, po ashtu tha se secili antar i vetëvendosjes ka të drejtë votoj i lirë dhe i pandikuar për kandidatin e vetëm për kryetar të vetëvendosjes Albin Kurtin. Në fletë votim do të ketë mundësi të votojnë për, të votojnë kundër, ose të abstenojnë, dhe natyrisht nëse pas numrimit të votave, nëse kandidati nuk i ka fituar mbi 50% të votave, i tërë procesi do të përsëritet. Me këtë dëshiroj të them se procesi ka qenë demokratik, ka qenë në përputhje me statutin dhe se sigurisht ne do të kemi nesër një kryetar i cili në radhë të parë i ka respektuar normat statutore. Në këtë mbledhje nuk janë parë të tjerët, pos kandidatit Albin Kurti, deputetët Alburina Haxhiu, Ademi Kullovci, Ismail Kurteshi dhe Xhelal Sveçla. Zgjedhjet për udhëhecin e vetëvendosjes do të mbahen më 21 janar, kurse kandidati për kryetar Albin Kurti dje paraqiti platformën e tij qeverisëse.